gëzon po quna. Ku? Po quna duhet me fshi shpinë se katastrofë. Po ti erdhe në pauzë, shpirti jam. Leti, s'ka, sen mos bo. Unë quna i fshi i bëj, bukën e bona, ma herët kum fshi e kum la entë, tash edhe ato që hangrën bukë i pastroj e kështu, ti hiq kur gjuhë, tash edhe pak i me shku, apet në punë ki me shku. Po duhet me punu, po. Jo, nuk pe, po ti la punë të në ty krejt. Pse? Jo se po ankohesh në për video, jo gruja kështu, gruja kështu, i kam bë të keqe. Kush unë, unë, kur unë më larë për ty s'foli keq, unë kur s'u mangu, ku i pove ti këtu Unë sene? pisha krejt video që i poston, po thoj gruja jote, ki lyp gru, qe. Jo, Po më bën shpirti të keqe jam. mu. Ato janë veç me bo na klikime, me bo mishi njerëz gjëna, me bo klikime, me thonë që gjëna, ky Egzoni po hek, hajt ja bojna like se gjëna ky i shkreti, se jo për diçka, unë s'kam ankesa për te shpirti jam. Jo, po qështu lem ti të shti havna une, e këta bojnë like sa të mujnë bojnë Po like. like bojnë, po ti je i mirë tani, e unë jam e keqja, po e kupton? Po, a? S'kam fytyrë ku me dal, Pse? se i ka ma merr fytyrën ti mu.